Ja. A kupto që po them? Dakord. Po pra. Po ju s'ka ne gjë për të qeshur, s'do i lejmë ne si gjë. Po them, po them. Sërmë kanë ata. Po asu gjë, po mos janë asu gjë. Vjet në shqiptarëve si. Asu gjë. Edhe si po una ti ke një perspektivë politike po vaki unë kam thonë një vend tjetër këtu mandati fundit që merrem që garoj nuk garoj mos gjykoj që duhet më hap rrugën trive. Po këto skem vërtet lon sepse po bllokojnë jetën e shqiptarëve. Edhe si çfarë bëhet riciklohet krimi politikën. O shturbi motre, duhet me shkuke i fortë katonit, me shkuke i fortë që ka vënë ky kryetar bashkie, me të vlerësuar shtëpinë e me dhon parë. Ne thotë 30% unë thotë, 30% ai kryetari thotë, 30% ky i shtëpisë. Më vesh çfarë po mendon? Ne jemi në gjendje që ne duhet të japim kontributin tonë, jo vetëm si politikanë, por edhe si njerëz të këtij vendi, që i presim që të rregullohet jeta shqiptare. Ky e ka kriju këtë lidhje, këtë simbioz me krimin, sa që do jetë vështirë në vitu opozita, mu shput kjo punë. Sepse ato ja fut aq të edhe, ja fut pushtet, ato diktojnë sot. Por ne nuk do i lejmë. Unë vetëm për shembull s'kam çfarë të bëj. Unë këtë shoh ke fryma njerëzve. Unë vi nga tre takime që kam bërë. Në tre, dhe më thënë, fshatrat të zonës time. Edhe janë që të gjithë gatshëm të dalin, kontribuojnë me të gjitha mënyrat, qoftë dhëm për dhëm, ball për ball, si thotë njëri, mos e përdor dhëm për dhëm, pa më dhëm për dhëm të dalim. Si do e lejmë atë njerëz që vjedh lekët nëpërmjet duke shitë drogë, vjedh edhe votë, vjedh të armën shqiptare, nuk do e lejmë. Që s'po vajtojmë ne, po e themi, po xherrim pa, edhe s'do ta lejmë ne, ka 10 ditë kohë, nuk do ta lejmë. Do të gjejmë gjithë mënyrat, nuk do ta lejmë kurrë.